Tu ka dy aspekte. I pari, duke pas parasysh që ky është mandati i parë historik i Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit si vend i zgjedhur, gjatë pranisë së saj të paktën në këto 19 muaj, sepse kemi akoma disa muaj për të vazhduar deri në fund të dhjetorit. Shqipëria ka treguar që ishte e përgatitur për të marrë një rol të tillë, ka treguar që ka një zë të fortë, të besueshëm, ka është munduar dhe mendoj si e ka realizuar të bëjë një paraqitje profesionale në më të mirën e mundshme, duke treguar kapacitetet e vendit në diplomaci dhe në politikën e jashtme. Kjo është njëri aspekt. Aspekti tjetër është ai që ka të bëjë me ndërtimin e marrëdhënieve gjatë këtyre muajve, jo vetëm me anëtarët e Këshillit të Sigurimit, por edhe me një spektër mjaft të gjerë të vendeve anëtare jashtë Këshillit të Sigurimit. Qoftë kjo sepse ato kanë qenë në një mënyrë së tjetër të lidhura me dinamikat, me tematikat, me çështjet që janë diskutuar në Këshillin e Sigurimit, por edhe me faktin që pak a shumë të gjithë e kanë kuptuar dhe të paktën kjo është ajo që ne kemi marrë si analizë përgjithshme që qendrimi i Shqipërisë ka qenë aktiv, ka qenë përmbajtësor dhe ka qenë i mbështetur në principet që siç i kishim lajmëruar përpara fillimit të mandatit. Mund të them që në mënyrë të veçantë, bashkëpunimi që kemi patur me disa nga vendet anëtare të Këshillit të Sigurimit, në mënyrë të veçantë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me të cilët ishim bashkëpembajtës dhe jemi akoma bashkëpembajtës në çështjen e Ukrainës, por edhe në marrëdhëniet me Francën, me Britaninë, me vendet evropiane, ne kemi arritur të bindim të gjitha këto vende mike dhe partnere për kapacitetet që kemi dhe për qëndrimet që kemi mbajtur si një vend te cilit mund t'i besohen përgjithësi shumë më të mëdha se shmendohet duke pasur parasysh vendin, popullsinë, për masat apo aspektet e tjera që janë pjesë e vlerësimit të vendeve. Kështu që unë mendoj që Shqipëria ja ka dalë të ketë të ndërtoj marrëdhëniet më të mira të mundshme me një spektër jashtëzakonisht të gjerë vendesh ku ndërthurin interesat tona parësore dhe themelore. Kthimi në një të njëjtin pozicion është gjithmonë një moment i veçantë, sepse lidhet me kujtimet, përjetimet e një kohe të ndryshme. Por kthimi për herë të dytë dhe me një rol të veçantë, duke kryesuar një mision më të madh, më të gjerë, dhe një detyrë specifike, siç ishte antarësia në Këshillin e Sigurimit, është shkreti i veçantë. Sepse këtu ka dy ambiente, ka dy habitate. Është një përfaqësimi në OKB, në gjithë sistemin e OKB-s, në sistemin e përgjithshëm, në strukturat e ndryshme, në përfaqësimin pranë fondeve, agjencive dhe programeve të ndryshme të OKB-s. Por qenia në Këshillin e Sigurimit është absolutisht e pakrahasueshme me çfarëdo lloj gjëje tjetër. Dhe për mua në karrierën time kjo është e pakrahasueshme edhe me gjithçka tjetër ku un kam pasur nderin të shërbej gjatë karrierës time. Është lidhur me orë të zgjatura pune. Është lidhur me fillimin e punës në një kohë në çdo mëngjes të hershëm. Është lidhur me një dinamik të pazakont, është lidhur me detyrimin për të qenë gjithmonë performant, sepse 90% e takimet të Këshillit të Sigurimit bëhen të hapura. Pra, shkalla e ekspozimit ka qenë jashtëzakonisht e madhe, çka do thotë që shkalla e përgjegjësisë ka qenë e veçantë. Por, në jetën time, nuk kam pasur kur moment më krenar, nuk kam pasur kur moment më të bukur dhe profesionalisht më përmbushës se sa të shërbej si pjesë e ekipit dhe natyrisht i drejtues i ekipit më të mirë që mendoj që ka pasur në Shqipëria në jo vetëm në organizatë shumë palëshe, por kam përshtypjen në çfarë lloj përfaqësimi në nivelin ton. Është diçka që do të më shoqëroj deri në fund karrierës time, natyrisht edhe mbas saj. Është diçka që më ka bërë krenar sepse e kam përmendur e kam thënë një herë dhe ndoshta është fjala më e mirë që përmbledh të tëra, sepse është zeniti i karrierës time dhe i aktivitetit tim profesional. Unë kam shtypjen që në dinamikat geopolitike në rajon e Evropë dhe më gjerë dhe në rolin që ka patur dhe ka Shqipëria në sidomos të vitet e fundit, ne duhet të mbajmë së pari të njëjtën frymë dhe të mundohemi të jemi sa më shumë ambiciozë duke u përgjigjur edhe sfidave të tjera. Unë mendoj që hapi i ardhshëm do të jetë nëse ne zgjidhemi në Këshillin e Drejtave të Njeriut, përfaqësimi ynë po aq dinjitoz, po aq përmbajtësor në Këshillin e Drejtave të Njeriut në Gjenevë. Zgjidhja zhvillohen me 10 tetor. Jemi duke punuar përveç punës që kemi bërë në Këshillin e Sigurimit, përveç kryesimit gjatë këtij muaji, kemi qenë të angazhuar gjatë gjithë vitit duke punuar vetë së pari, por edhe me një numër partnerësh në mënyrë që të bëjmë të mundur që Shqipëria të zgjidhet me 10 tetor në votimet që zhvillohen në asamblenë e përgjithshme si antare e Këshillit të Drejtave të Njeriut për 3 vitet e ardhshme.